Ne të gjithë e dim se qenë janë miku më besnik i njeriut, janë të dashur dhe të disiplinuar. Do njëherë disa pronar qenësh punojnë për të siguruar miqve të tyre më të mirën dhe ndjekin disa regula dhe për të qenë të drejt në e shpërblejnë gjithë mundimin. Nga një grup shokësh që ecin vetë tek qenët më të zgjuar në botë, në këtë video do të shikojmë qenët më të trajnuar dhe të disiplinuar në botë. Duke folur në përgjithësi për pikën në të cilën një qen mund të konsiderohet i disiplinuar dhe i trajnuar mirë, mund të themi që kjo vjen në momentin kur ju mund t'i besoni një qeni që të ecë vetë pa një zinxhir. Kjo video tregon një burr duke ecur me 5 deri në 6 qen pa zinxhir, por nëse tashmë jeni mjaft i manitur nga kjo, do të maniteni çfarë ndodh më pas. Për të treguar se sa mirë janë të stërvitur këta qen, trajneri endet në rrugë dhe qent ulen pikërisht në vendin që thot ai. Ata qëndrojnë aty dhe atëherë kur ai kthehet, qent janë gati për ta ndjekur sërish. Të mësosh qoftë edhe një qen të ecë vetë është një arritje e madhe, por 5-6 është pothuajse e padëgjuar. Askujt nuk i pëlqen të pastroja shqitjen e qenit të tij. Gjithsesi në këtë rast kemi një zgjidhje mjaft të mirë për këtë problematikë të përditshme. Trajnoni qenin që ta pastroj vetë. Ky qen i madh bulldog i bardh është trajnuar për të pastruar rrëmujën e tij dhe unë duhet të them se po e bën shumë mirë. Qeni më i zgjuar në botë dhe më i disiplinuar i stërvitur mirë mund të jetë pothuajse i adhurueshëm. Dhe kjo qenushë është më të vërtetë adhurueshme. Ajo nuk mund të flasë dhe ajo nuk është as në ndikimin e diçkaje të dyshimt. E dini se çfarë është? Ajo është një qenushë e zgjuar e cila këndon. Klipi tregon një qenushë të pabesueshme që ndjek urdhrat të pronarëve të saj dhe ajo është e manitshme. Dërsa djali pas kamerës bërtet një urdhër pas tjetrit, qeni i tij i ekzekuton të gjitha pa të meta. Ky qen është shumë i stërvitur dhe kafshë disiplinuar dhe disi e aftë për t'i rezistuar tundimit dërmues të një biskote në dysheme. Gjithashtu ajo ekzekuton komandat dhe një në mënyrë të jashtëzakonshme numrat. Qen mund të jetë pak ekstrem për vetëm një person, por kjo nuk do të thotë se nuk ka një njeri të çmendur mjaftueshëm që të përpiqet të stërvisë të gjithë. Dhe kjo është pikërisht ajo që ndoshta ky person i çmendur vendosi të bëjë. Dhe në fakt është mjaft mbreslënse dhe e çmendur në çdo univers tjetër. Të kontrollosh 200 qen do të ishte një ushtrim në tortur dhe një irritim, por disi kjo grua e ktheu atë në një formë arti. Ajo i mbajti pa mundim këto qenë të bukur larg asaj që duket një linje shishme e mishit të pa identifikueshëm. Gjithsesi në një moment të caktuar, trajneri lejon qenë të egërsohen dhe atëherë ne shohim të ushqyerit të adhurueshëm kaotik furin që vjen me qenë të uritur dhe grumbujt e mishit. Atëherë ju vërtet mësoni të vlerësoni këtë kontroll që gruaja ka mbi këta qenë. Është tepër e vështirë për të disiplinuar ose stërvitur vetëm një qen e lere më 200 qen të uritur. Por disi kjo grua dhe ekipi i saj e kanë kthyer atë në një form arti. Kjo është fuqia disiplinës. Ka shumë qen që gjoja janë më të mirë trajnuarit në botë, por nëse vërtet duan të shohin qen më të trajnuar në botë, ju duhet të shkoni te Craft Dogs Show. Nëse kjo video është diçka për të ndjekur për të gjithë, ata mund të jenë më të mirët në shfaqje. Ky klip tregon një nga qenët duke performuar si pjesë e shfaqjes dhe është asgjë më pak se e pabesueshme. Dërsa shumica e shfaqjeve të qenëve mjaftohen me disa lëvizje të zakonshme të çuditshme të qenit, ky pronar vendosi të bëjë diçka më shumë. Kuptim plot dhe sinqerisht mbreslëndse, ky qen dhe pronari i tij krijuan një ngjarje intriguese dhe një tregim lëvizës për një ushtri dhe ushtaren të cilën qeni i shpëton jetën. Historia shkon nga shtytjet deri në shpërthimin e një granate. E gjithë kjo ishte tek një shfaqje qeni. Mund t'ju kujtoj se ka më shumë subjekt kuptim plot në këtë shfaqje se sa shumica e filmave.
Janë të tilla performanca pothuajse të padëgjuara në një nga këto shfaqje të një porrale narrative në shkallë të plot, e cila të mban të lidhur mbas saj nga fillimi në fund përmes lëvizjes dhe lidhjes midis qenit dhe pronarit. Është shumë impresionuese se si qenët janë të stërvitur aq mirë dhe të disiplinuar për të pritur komandën nga pronarët e tyre dhe të fillojnë të ushqehen. Kjo video tregon një grup të tërë qenësh të bukur që presin në tryezë për pronarin e tyre që t'u japin ëmbëlsirat që ata në mënyrë të qartë e meritojnë. Por ata do të duhet të presin sepse pronari është i zgjuar. Mjafton të dish se të gjithë këta qenë do të shkaktojnë një rrëmuj të plot që ndoshta do të shkatronte tryezën, kështu që pronari fillon të jo ushqejë të gjithë një nga një. Kushdo që merret me fëmijët duhet ta di se sa e vështirë është që të gjithë të presin radhën e tyre rreth tavolinës dhe qenët nuk janë aq të ndryshëm. Këto janë kafshë të urritura dhe nuk është e lehtë për t'i bërë ata të presin. Por shumë prej nesh, ideja kërcimit nga një avion na mbush me tmerr dhe në përgjithësi jo me energji të mirë. Por për disa që në forcat speciale franceze nuk kanë zgjidhje tjetër. Është pjesë e punës së tyre si qen për të sfiduar ligjet e gravitetit. Kjo video tregon një ditë mesatare për jetën normale të këtyre qenve. Siç mund ta shihni, forcat speciale franceze nuk ngatrohen. Qeni lidhet shpejt me një nga ushtarët dhe ai kërcen nga avioni duke rënë me parashut për në tokë. Pas barkimit, qeni fillon misionin e tij të vërtet. Këtu ne shohim në të vërtet disiplinën e tij të trajnuar në mënyrë mbreslënëse. Qeni ndjek urdhrat e shokut të tij ushtar dhe vepron si një lloj droni me kamerë që bën gjithçka që është thënë përmes një mikrofoni të vogël. Nuk ka asnjë qenë në tokë të stërvitur më mirë se qenë të ushtrive. Këta djemë të vegjel janë në thelb të kushtëzuar që nga lindja për të ndjekur urdhrat pa diskutim. Pamje tregoj një demonstrim ushtarak që tregoj një ushtar që punon së bashku me të stërviturin e ti qenë. Ajo që vion nuk është asgjë më pak se një perfekcion. Çdo herë që ushtari lëviz, qeni ndjek në mënyrë perfekte sinkronizimin. Kur ushtari i thot qenit të pres, qeni pret derisa ai merr një sinjal për ta ndjekur. Nëse ushtari bën një kthesë të ashpër në çdo drejtim, qeni është tashmë atje. Partneriteti i treguar mes këtyre të dyve është mjeshtror. Ato janë si dy krijesa që funksionojnë me një mendje. Në fund të videos qeni kërcen mbi motorciklet dhe të gjithë nisen drejt perëndimit të diellit. Të trajnoni një qen me këtë lloj saktësie nuk është një punë e lehtë. Dhe një bashkëpunim mbreslënës i këtij lloji kërkon shumë sakrificë, punë dhe respekt.